Hidrocentralet në kaskadën e Drinit vijojnë shkarkimet. Sipas dënave të korporatës elektroenergjetike shqiptare, bëhet me dije se niveli në Fiers është 2 metër larg pikës kritike dhe për këtë qëllim, nga ky hidrocentral po shkarkohen rreth 1000 metër kub ujë në sekond. Po ashtu, situata nuk është në nivelet normale edhe në Koman, ku nga tuneli i këtij hidrocentrali po shkarkohen rreth 1100 metër kub ujë në sekond dhe ka po aqprurje, ndërsa në Vaudes shkarkohen rreth 500 metër kub ujë në sekond dhe ka prurje rreth 600 metër kub ujë në sekond, ndërkohë që po punohet me tre agregate. Megjithatë, duke u referuar edhe viteve më përpara, Kesh ka bërë publike për mediat mënyrën se si eksportuhet energjia dhe kur nisin shkarkimet. Gjatë vitit 2009-2013, në bazë të kuadrit rregullator në fuqi dhe modelit ekzistues të tregut, Kesh në 13 raste në muaj ka kryer shitje në tregun e parregulluar të energjisë elektrike të prodhuar në kushtet e prurjeve të mëdha. Një veprim i tillë ndodhi edhe në shkurt të 2015-s, bazuar në kuadrin rregullator dhe model tregu ekzistues të përgatitur në vitin 2008. Kesh thekson se shitja e energjisë që realizohet në tregun e parregulluar ndodh në kushtet prurjeve të mëdha, rrjedhimisht ka ndodhur në kushtet paparashikuara. Bëhet prioritare ruajtja e sigurisë së digave dhe menaxhimi i situatës së prurjeve. Janë pikrisht këto situata emergjente të krijuara ata që diktojnë Kesh të shesë në treg energji elektrike.